Në emrin e Atit, të Birit dhe Shpirtit të Shenjtë. Bekimin tuaj, Kryepërshkopit, mirëmëngjes të gjithëve. I would like to begin this morning by telling you all a story. Në këtë mëngjes dua ta filloj me një histori. There once was a wealthy man who loved to collect rare works of art together with his son. Ishte një I pasur I cili donte të mblidhte veprat e rralla të artit bashkë me të birin e tij. When the Great War broke out, the son was sent to war. He was very courageous and he died in battle while he was rescuing another soldier. Kur nisi lufta botërore, I biri I tij shkoi në luftë. Ai ishte shumë I guximshëm dhe ra në betejë teksa shpëtonte një ushtar tjetër. About a month later, there was a knock at the father's door. Rreth një muaj më vonë, një trokitje u dëgjua në derën e tatit. A young man stood at the door holding a large package. Një djalosh qëndronte në portë me një pako të madhe në duart e tij. He said, "Sir, you don't know me, but I am the soldier that your son gave his life for." Ai thot, "Zotri, ti nuk më njeh mua, por unë jam ai ushtari për të cilin I të bir dha jetën e tij." The young man held out the package. Burri I nxori, tregoi përpara pakon. He said, "I know this is not much. Dhe I thot që unë e di që nuk është shumë. I'm not really a great artist, Unë në të vërtetë nuk jam një artist I madh, but I think that your son would have wanted you to have this." por unë mendoj se I të bir do ta dëshironte ta kishte këtë." The father opened the package. Babai hapi pakon. It was a portrait of his son painted by this young man. Ishte portreti të birit I pikturuar nga ky djalosh. He was in awe at the way that the soldier had captured the personality of the son. Ai u maknit nga ushtari që kishte kapur kaq bukur personalitetin e të birit të tij në pikturë. The father died a few months later, and there was going to be a great auction that would sell all of these famous paintings. Babai vdiq pak muaj më vonë dhe do të ndodhte një ankand I madh për pikturat e tij. On the platform sat the painting of the son. Pikërisht në platformë qëndronte piktura e të birit. The auctioneer pounded his gravel and said, "We will start bidding for the picture of the son. Who will bid for this picture?" Drejtuesi I ankandit godet me çekiç. Ne do të fillojmë ofertat me pikturën e birit. Kush do të ofrojë për këtë pikturë? There was silence. Një qetësi pushtoi gjithë sallën. Then one voice in the back of the room cried out, "We want to see the famous painting. Skip this one." Më pas një zë u dëgjua mbas dhomës duke thirrur, "Ne duam të shohim pikturat e famshme. Kaloje këtë." But the auctioneer persisted. Por drejtuesi I ankandit këmbgulte. "Will someone buy this painting? Who will start the bidding? $100, $200. A është dikush këtu që do të ofrojë për këtë pikturë? Kush do të fillojë me ofertën? $100, $200. Another voice cried out, "We didn't come to see this painting. We came to see Van Gogh, Rembrandt." Një zë u dëgjua përsëri. Ne nuk kemi ardhur për të parë këtë pikturë. Ne kemi ardhur për të parë pikturat e Van Goghut, të Rembrandtit. But the auctioneer continued, Por drejtuesi I ankandit vazhdoi. the son, who will take the son?" Birin, kush do e marr birin? Finally, a voice came from the back of the room. Më në fund një zë u dëgjua nga fundi I dhomës. "I'll give $10 for that painting." Do të ofroj $10 për këtë pikturë. Being a poor man, that's all he could afford. Duke qenë se ishte njëri shumë I varfër, e gjithë kjo ishte ajo që ai mund të ofronte. $10 is the bid. Won't somebody bid $20? $10 është oferta. A ka dikush që mund të ofrojë më shumë, $20? The crowd was becoming angry. They didn't want the picture of the son. Turma filloi të mërzitej. Ata nuk e donin pikturën e birit. They wanted the more worthy investments for their collections. Ata dëshironin investime më të denja për koleksionet e tyre. The auctioneer took the gravel, pounded it, said, "Going once, going twice, sold for $10." Drejtuesi I ankandit, duke goditur me çekiçin e tij, një herë, dy herë, thot ushit $10. The auctioneer laid down his gravel. E la poshtë çekiçin e tij. "I'm sorry, the auction is over." Dhe thot, më vjen keq, por ankandi u mbyll.
What about the other paintings? Everyone cried out. Të gjithë thirrën, po çfarë do bëhet me pikturat e tjera? I'm sorry. When I was called to conduct this auction, Më vjen keq kur më thirrën për të drejtuar këtë ankand, I was told of a secret rule. më thanë një sekret. Only the painting of the sun would be auctioned. Vetëm piktura e të birit do të dilte në ankand. Whoever bought this painting would inherit all of the paintings. Cili don që do të blinte këtë pikturë, do t'i merrte të gjitha pikturat e tjera. The man who took the sun gets everything. Njeriu që mori birin i mori të gjitha. God gave his son for us 2,000 years ago Për ne Zoti dha të birin e tij 2000 vjet më parë to die on the cross. në vdekje kryqi. And much like the auctioneer, Dhe po ashtu si ai drejtuesi i ankandit, his message for us today is edhe mesazhi i tij i sotëm për ne është the son. Who Biri. will take the son? birin. Kush do ta marr birin? Now let us turn to this morning's gospel reading. Tani le të kthehemi sërish tek leximet e mëngjesit të Ungjillit. The passage that we hear today is one of the most beautiful and known passages of the Bible. Pasazhi që ne dëgjuam sot është një nga më të bukurit dhe më të njohurit nga pasazhet e shkrimit të shenjtë e Biblës. It's a summary of the good news. Është një përmbledhje e lajmit të mirë. God sent his son so that whoever believes in him will have eternal life. Perëndia dërgoi birin e tij, kështu që kushdo që beson tek ai do të ketë jetën e përjetshme. God sent his son so that I can be saved, Perëndia dërgoi birin e tij, so that you can be saved, që unë mund të shpëtohem, që ju mund të shpëtoheni. so that people inside China, inside the jungles of Africa can be saved. Po ashtu edhe njerëzit që jetojnë në Kinë apo edhe në xhunglat e Afrikës, edhe ata të mund të shpëtohen. In this reading, it leads us to a key question that we must ask ourselves. Ky lexim na drejton drejt një pyetje thelbësore që ne duhet t'ia bëjmë secili vetes. We have been given beyond our measure. Na është dhënë më shumë se sa neve meritojmë. How do we respond? Si ne përgjigjemi? So often, it can be easy to fall asleep, Shpesh na ndodh që të bijem për gjumësh, to forget our love of God and our calling to love. të harrojmë dashurinë që ka Zoti për neve dhe thirrjen që ai na bën. We begin to believe that we deserve all that we have, Ne fillojmë të mendojmë se ne meritojmë gjithçka që ne kemi, and even that we deserve more than what we have. madje mendojmë se ne meritojmë akoma edhe më tepër. It is easy to be lulled into a constant struggle to find more and more things. Është kaq e lehtë të zhytesh në këtë betejë për të gjetur më tepër dhe për të kërkuar më tepër e më tepër gjëra. I need a nicer phone. Më duhet një telefon më i mirë. I want better vestments. Kam nevojë për rroba më të mira. I want more money to go out for coffee. Më nevojiten më shumë para për të shkuar për kafe. These things can become our purpose for living. Këto gjëra mund të bëhen qëllimi i jetës sonë. But these things are thankless. Por këto gjëra janë mosminjose, mos falenderuese. The cycle is never ending. Dhe ky cikël kurrë nuk mbaron. Want is never filled. Dëshira nuk mbushet kurrë. I've seen rich people beyond measure who want more than the poor people inside the plains of Africa who do not have running water. Kam parë njerëz jashtëzakonisht të pasur, të cilët dëshirojnë më tepër se sa edhe njerëzit që jetojnë në Afrikë, që nuk kanë madje as edhe dritën elektrike. We must not let the luxury of living inside these modern times allow us to fall asleep to the real blessings that we have been given. Ne nuk duhet të lejojmë luksin e jetesës në këto kohë moderne që të na bëjë neve që të bijem që të përgjumemi drejt bekimeve reale që neve mund të marrim në të vërtetë. So let us return once again to the story. Le të kthehemi sërish tek historia. Only one thing in life grants eternal life. Vetëm një gjë në jetë ofron jetën e përjetshme. Only one thing banishes this insatiable desire for things. Vetëm një gjë largon prej nesh dëshirat e pajepura të pangopura për gjërat, Being with God. të qenë urit me Perëndin. If instead we chase after these illusionary dreams, Nëse ne në fakt ndjekim pas këto ëndra iluzionare, we become like the buyers at the auction who are left bitter and angry. do të bëhemi si ata blerësit që ishin në ankand, të cilët ikën të inatosur. So who are we like? Kështu kujt do t'i ngjajmë ne? Are we like the poor man at the auction who receives everything by running after the gift of the son? A do të jemi ne si ai njeriu i varfër i cili në ata ankand mori gjithçka duke ndjekur pas dhuratën e birit?
Or are we like the other buyers, searching for illusions that turn to dust before their eyes? Apo do të bëhemi si ata blerësit e tjerë të cilët do të kërkojnë iluzione, të cilat u shkërmoqën përpara syve të tyre. I would like to end by leaving you with a challenge. Dua ta mbyll duke i vënë përpara një sfidë. In this passage, Në këtë pasazh, we are called to run towards God. ne ftohemi të gjithë të drejtohemi drejt Zotit. So I want each of you to take a moment in your lives Dua që secili prej jush të marrë një moment në jetë and to see how this calling to run to the Son looks. dhe të shohë se si kjo thirrje për të vrapuar drejt birit duket për juve. Let's try to follow these steps. Le të përpiqemi të ndjekim këto hapa. First, let us all take a moment each day. Së pari, secili prej nesh le të zgjedh një moment të ditës Reflect on what we have been given. dhe të reflektojmë për gjithë ato që neve na janë dhënë. Next, let us glorify and thank God Së dyti, le të lavdërojmë dhe falenderojmë Zotin for the blessings that He has given us. për bekimet që ai na ka dhuruar. Then, Më pas, with this in mind, let us examine me këtë në mendje, le të shqyrtojmë how we can let this love change us, se si mund ta lejojmë këtë dashuri të na ndryshojë, fill us, të na mbush and radiate all those around us. dhe të përhapet tek të gjithë ata që qëndrojnë rreth nesh. Let us look for the small, day-to-day ways that this can be happened. Le të përqendrohemi tek këto detajet e vogla, të shohim me kujdes se çfarë do të ndodhi. Who is so great a God as our God? Cila perëndi është më e madhe se Perëndia jon? A God who has given us everything Perëndi i cili ka dhënë për ne gjithçka and asked for love in return. dhe si shpërblim kërkon dashurinë e tij.